unde me mor, me get date, me funksionin get date, munde me mor datën aktuale. Mirë po, çka kthen kjo? Kjo kthen, ja nëse shkoj kështu, e shojmë që kjo kthen array, ja ku e keni shqipne, return type është array. E tash me që është array, unë këtu kam i thonë print r, kështu, edhe këtu kam i thonë echo, pre. Ok. Ja shojmë që tash kjo na kthen, një associative array. Ku po e di që është associative array? Se pesha që i ka specifikume qelësat këtu me fjallë. Edhe i kemi sekundat, minutat, orën, ditën, weekday, mujin, vitin, idej, do më thonë qka i bjen kjo idej. Nuk e di. Weekday, do më thonë me cilën, cila dit është e javës me fjallë kështu, edhe me fjallë këtë, do më thonë muajin, edhe kjo timestamp, duhet tjetë timestamp, apo mund tjetë dhe qka tjetër, s'ka problem, s'është me rëndësi, po tashun qka mund baj, nëse du për shembul me print, vetëm se, ja këtu po i them, current date, edhe po i them get date, ja këtu, edhe këtu po i them print r, current date, edhe këtu po i them current date, edhe po du me i marë kanë, le të themi hours. Ja kështu, qojmë që do të kem një zeta. Realisht, nëse du me e bo, me simulu orën, do kem diçka kështu. Edhe, current date, seconds, minutes, edhe hours. Ja, njëzet, katërdhjetë e tetë, e thjeshtë. Të shohim çka patëm tjetër. Këtë dhe këtë e kalum. Ta shohim local time. Kështu. Dhe këtë. Local time. Local time. Echo. Edhe kjo, nëse si jam kapim, këthen array. Ta shohim tash. Ja, këthen array. I themi print r. Kësajt. Qka këthen? Si duke t'i këthen pothuaj se të njëjtat, vetëm se jo si associative array, po i këthen si array, dhe më thonë e thjesht, që do të thot ora, minutat, sekundat, dita, këtu si duke të muaj plus një duhet për dorët mandej, ose zdi qka janë këtë sështë problem, local time e bën këtë, nëse du me e marë këtë tash edhe me e formatu, unë e mund të përdori njëjtë si kur që e pata këtu. Që do të thotë, do të kem 200, 100 dhe 0. 2. Vëtëm pak. Ja kështu. Local time 1. Edhe local time 0. E që atë qëtu t'i thamë, eko. Ja, kam, edhe mundeni me manipulu tutje, nëse dëshirani. Ta është ta shohim një tjetër funksion që e ka emrin date. Qka mundemi me bo këtu, prit njerë të tham e ka date. Ja, kështu zbrast. Expect it lost one parameter. Qka pranon kjo, kjo e pranon këtu një string, që na mundemi me formatu datën. Tash, unë mund t'i them, për shemb, vetëm t'ju qoj këtu në date function, do t'a shifni që
për me marë ditën është kështu. Mandej, le të themi po du mi nda me pik, për me marë muajin është kështu, edhe për me marë vitin komplet me 4 shifra është kështu. Kjo tash, do të na jape 13, do më data, kjo. Nëse e bajme më të madhe, e shifni që e merë kështu, edhe këto për t'imsu këto formatimet nëse doni ju, tu në PHP manual, si pas gjitha gjasave, duhet tjetë tabela e formatimit. Ja, këj keni rastet ndryshme, si mundeni me i formatu, mundeni me hy, edhe me i pa këtu, me i lezu më shumë. Mirë, po unë do t'ja tregoj ato që bazikët që ju do të mund t'i përdojnë. Do me thonë, ja, kështu mund tjetë kjo me të madhe nëse nuk jam gabim, mundemi mja bashkan gjitë le themi para ose mbrapa HIS, ora, minutat, sekondat, që do të thotë, vetëm se ti vendosin nga një break që të gjithave, ja këtu, e kemi kështu, këtu e ka dhënë ditën me fjalë, kështu e kemi të thjesht, edhe këtu e kemi edhe orën. Nëse e bajmë me y të vogël, realisht po e lakët, e po e marrë edhe një herë, dhe po e baj y të vogël. E shojmë që e merë vetëm 20-ën, nëse e bajmë me y-a e shojmë që e merë vitin komplet, nëse e bajmë me dy y-a të mdhaja, ta shojmë a kam dhe një dalje, a i merë dyer vitin, nuk na duhet kështu. Ja, këto janë disa prej alternativave si mundeni me përdorë këtë date funksionin. Ops. Gjithashtu, ku jemi, këtu e pa, mundemi me përdorë edhe si objekt, po këtu nuk ju kisha lodhë shumë, për shkak se si kemi mësu objektet, po ja po tham, ja po i them dë, new date time, edhe këtu tash mundem me specifiku qka po du le themi ja kështu 13 mund t'i them echo të do të qihni tash qka do t'na jape qka do thoje është gabim nga se kjo është objekt e ti objekti nuk mundesh me bo kështu po i them edhe me printar nëse si jam gabim funksionan ja kështu ja ku e kemi. Do me thonë e shohim që date-i është kjo, e shohim që time zona është kjo, edhe mundemi, do me thonë, me specifiku gjana tjera. Nëse e lo këtë zbrast, do të shifni që e merë aktualen. E merë aktualen në rastin ton në kompjuterin tem. Nëse i shkon të ekzekutu në ndonjë host, të serverit atje mund t'ishtë ndo një time zone tjetër ose diçka, kështu që mos ju abizë. Unë këtu s'po shkoj tutje, ose nashta, shpëdi, jo kësha kalëzu dhe që shmundeni me mo, se ju duhet shpesh kjo, diferencen në tërmjet dy datave. Ja, për shembul, unë mund të them past, kjo, edhe mund të them 2020.04.20, edhe mund të them now, për shembul, sot, new date time, 2020.04 edhe, më falë një 04, 11 edhe 13 edhe tash nëse nuk jam gabim, vetëm pak të përkujtona, nëse si jam gabim këtu, mundet me i thonën, now, if, ose mund tjetë e kunder ta, past, ta provoj që shtu, printar, ja kështu, okej, veç pak, jo është, veç pak, është gabim se nuk është 23 dit, do me thonë, ja kështu, ja ku i kemi 207 dit, vetëm pak, sekund. 207. E njejta që nuk pas ka do një dalim, po e gjenë diferencen
nëse dëshiroj me e marë diferencën në dit, kjo është objekt, objekt, property të objekteve ju qasemi me shigjit, edhe mund më imi thonë days. Nuk keni nevoj me mbajt me në sintakse, se këtu kemi me ardhë në përsesionet e radhës. Ja, ku ma jetë days, unë e tash mund t'i them këtu. Eko, difference in days, ups, rova pikën. Edhe, këtë e largojmë. Ja, ka një difference in days, 207. Pse pa shtypja atë. Okej. Edhe, ta shohim çka kemi tjetër. A, parsimin, okej. Parsing, mundemi me bo parsing, kjo është interesant. Mundemi me thonë, dhe për shembul, edhe me thonë si string, today. Ose edhe kjo mund të këtë emrit today. Today. E tash, çka mundemi me bo, ekziston një funksion që e ka emrin string to time. Edhe tash unë mundem me i thonë, po i thamë today, today, edhe string to time, edhe i thamë today. Ja, kështu. Edhe unë tash këtu mundem me thonë, echo date, date-i si që shifni pranon dy gjona. E pranon formatimin se qish ka me u bo formatimi, letë themi po du me marë ditën, pik, muajin, pik, vitin, nga kush, edhe pranon kjo timestamp. E që kjo string to time, për qëtë string e këthen reprezentimin në timestamp. Që do thot timestampi, bje dikun, qështu diqka. 2020, 11, 13, sa është ora tash, 20, 58 sekundat ku ta di, 32, e kështu me rath, e këtë e këthen ashtu, edhe tash kërën ja bëj, pas, ja për jemroj të, këtu për i thamë set to time, edhe për i thamë, ose këtu për i thamë timestamp. Timestamp, këtu për i thamë, le themi today, edhe këtu për i thamë timestamp, që tjetë me kuptushme, tash mu, si pas gjitha gjasave, duhet të më këtheje 13.11.2020, nëse s'kam gabu diqka. Sakt, nëse këtë të dejë ndrojt, për shembul të asëm ku ta ti, tomorrow, ja kështu, e shojmë që e jep 14. Nëse e bëj yesterday, e shojmë që e këthen 12. Besoj që është e qartë, dhe që po e kuptoni. Nëse e doni edhe orën, minutat, sekondat, edhe një presja mandej datën, letemi, po e doni muajin me shkronja, ja, ku e kemi. Vedëm se, abzhef timestampi tash këto nuk i ka kapë si duket. Timestamp, vetëm tash shohim string to time, a e këthen, timestampin, qka e këthen? Vetëm pak, return a timestamp, success, otherwise, mirë po, ta shohim që kjo timestampi qka po këthen vetëm pagës qa po thot këtu a, okej që kjo timestamp me gjazë brenda vetës po erun vetëm datën ose une nuk jam t'ja dhonë mirë formatimin, po besoj që mirë është formatimi, se nëse këtu ju kështë e dhonën now, së po dija këmdo këtë se ka funksion now. Këtë realisht këtë date. Ja, kështu. Two parameters. Ja, këmë bëhën e këtu. Ja, këmë vendosë këtë. Edhe date i pranën timestamp. Ta shof a muj me këthy me str to time. A më prapë se prapë ka mundësi që nuk na jepë orën. E këto. Ta shë ka këthy fillimin të unikësit atje, po s'ka lidi. Do me thonë që kjo është esenca si mundet më po. Timestampi si që dhe po e shohim, nuk po e merë të sakt kohën e këto.
Nu ca problem. Nu ca și întâlnire. Dragi, mame, Armenia, ce rești ne trebuie. Iki yesterday. A, e pozare kjo koka. Ok, regull, regull. Atër kjo koka problemi. Do me thonë nëse i tham today, kjo e merë. Po prap nuk me merë. Ok, nuk me merë. Vetëm pak. Qa po këthen... Qa po këthen... String to time e get date. I want to be string. Aktu array kemi dhon. Ja bojmë që shto. Shto. String to time experiment. Shka këto të kënë reshtin e thijet. Ska problem këtu, mundemi mi thonë dështë date hi stm i ta shumë që avë në jep e ta është mirë ja që shto mundemi me bo, ta shkjo për jep aktualin, ta shojmë apo ndrojnë sekundat po ja ku i kemi regull është nuk ka problem, ta shkjo si cila gjindet vetëm se duhet ko edhe ju mund t'i mirëni edhe t'i manipuloni këto djona vetë. Okej, një wrap up, qka banëm tash? Jo, nuk e përfundojmë sesionin pa i po edhe pass by reference edhe pass by value. Okej. Realisht, po i vendosim të functions këtu. Pass by value edhe pass by reference. Edhe callback t'i pomë. Këto ty konceptat në mbetë, nuk ka problem. Përshkoj në këj pattern functions. Ja këtu. Okej, po i komentoj këta. Ja tash t'i shohem pak t'i qka. Po i them x, edhe pja ja vlerën dhejtë. Po e baj një function, po i tham increment. Kan me increment një numër, n. Dhe për i thamë return, enin. Ashtë mu sprapë edhe dora. Qa jam tu pobre, pashtu. Një kështu, në plus plus. Edhe, për i thamë increment, ups, increment, kanë me increment x-in, edhe eko x-in. Qka e o mermendja, qka dhe tje dalje, logikisht, duke compare me gjutë programore, tjera. Ose duke full logikisht, pas ta keni lezu kodin. Qka po menoni që është dalja këtu? 11. Sa? 11. Okej, e provoj. Nishtë ashtë ta... Ta gjej file. Anonymous functions, ja këtu. 10. Ka është kjo këtu tash kërja bojmë pas në x-in, kjo brenda tash bëhet kopje, është një kopje x-it, edhe rritet vetëm brenda funksionit. Brenda kësaj rritet, në tërsa jashtë pra vlera mbetet e njëjtë, nuk e rritu, me thonë ki inkrementi nuk e kryun ta. Kjo është pass by value, në tërsa pass by reference, do me thonë me shku në adresën e memorijës ku është x-i, duhet t'i themi që saj me ampersand, me end operate, me këtë, si them, end simbolin. E tash kjo shkon në lokacionin në memorje, do me thonë nuk bëhet kopje, për shkon e ndronë direkt vlerën e x-it, edhe tash rrjedhimisht do tash shifni që bëhet 11. Kjo është, këto janë konceptet pass by value edhe pass by reference. Për më shumë mund të lexoni